Përshëndetje. Shumica e njerëzve që vinë tek unë duan që të shkojnë përpara, por duke parë të shkuarën e tyre. Duke bërë këtë veprim, mbetet sikur të jesh skllav i të shkuarës, gjë që nuk të lejon të shikosh përpara, të shkosh atje ku do, të shkosh te qëllimi yt dhe të realizosh ato që do. Nëse jeni njëri i zakonshëm dhe e kaluara juaj nuk është aq shumë e lavdishme, sepse ju nuk morët atë që donit, sepse gabuat në disa mënyra apo në një formë tjetër, dhe nuk mundët dot të bënit atë që dëshironit dhe ëndronit, dhe gjërat u kanë shkuar për së prapti, e si do që tjetë, ju u kanë mbetur brënda jush momente dhe ndjesi jo të përqyeshme, të cilat u kanë shoqëruar dhe u mbajnë gjithmonë prapa të ngërthyer në kthetrat e tyre. Kam dëgjuar shumë që thonë që me që u dogja nga qulli, unë po i fry kosit. E me që po i fryni kosit, ju mendoni se gjatë gjithë kohës do qëlloni që të kini kos të tillë të nxehtë që t'i fryni vazhdimisht, dhe nuk u lë që të shikoni me qetësi dhe me mendje të kthjellët që jo të gjithë kosët që ju hani djegin ashtu si qull. Sepse e shkuara ka një mekanizm e cila na mban të skllavëruar, jo vetëm tani, por edhe për të ardhmen, dhe nuk na lë që të shkojmë drejt fatit ton. Po çfarë është fati ynë? Fati ynë është shumatorja e vendimeve dhe veprimeve tona. Çfarë do të thoshit, sikur unë të thosha që për të bërë disa hapa të vegjil, gjatë gjithë ditës tuaj, do të mundeni të ikni nga jo shkuar dhe të shikoni për para. Ajo që dua nga njerëzit me të cilët unë bashkëpunoj, është që ata të kenë një ditë më të mirë, që të kenë një të ardhmë më të mirë, të kenë energji, të gëzojnë jetën dhe të marrin ato që ata ndërojnë ashtu si ata i duan. Është e vështirë që ta bëni, kur ju kini lënë gjysmat gjatë rrugës tuaj për të ardhur për të siguruar të tashmen. Ju kini lënë një pjesë të konsiderueshme për të siguruar këtë çast që jeni. Unë do të sugjeroja 5 mënyra se si të lini të shkuarën që unë banë si sklav dhe të aroni një herë mirë dhe të shikoni vetëm për para. Hapi parë, të cilën unë dua që ju ta bëni vazhdimisht dhe ditë për ditë, është të vizatoni vizionin tuaj. Kur flasë për vizionin tuaj, nuk e kam fjallën që ju të merë një lapse, një letër dhe të filoni të skiconi veten tuaj të shëndosh, të dobët, të gjatë, të holë. Jo, e kam fjallën të skiconi atë njeri që doni të jeni, nga ana shpirtërore flasë. Dua që të dini nëse jeni njeri që doni të silleni kështu, apo duhet të mendoni me zemër dhe me kokë, apo me ndonjë pjesë tjetër të ndërmjetme. Dhe kjo na bën që të jemi ky që jemi. Dhe që ta gjeni këtë, duhet të ktheheni prapa te vlerat tuaja, të cilat duhet të shikoni me kujdes dhe të zgjidhni ato që duhen. Kur e keni vendosur se cili njeri duhet të jeni, se çfarë destinacioni duhet të keni, kjo e bën më të qartë punën tuaj, sepse doni atë që doni dhe duke parë këtë njeri të skicuar, ju e shikoni nga të gjitha anët dhe e vlerësoni atë ashtu si që duhet. Çfarë do të thotë kjo? Për shembull, nëse unë duhet të hiqem i sjellshëm me një njeri që nuk sillet i sjellshëm me mua, me një njeri që më shan, më ofendon, që më gënjen, që më bullizon, më vën në pozicion të vështirë, unë duhet të jem i sjellshëm ndaj tij dhe të ndryshoj në çast kur ai kryen këto veprime ndaj meje. Çfarë është më e rëndësishme? Të jem njeri i drejtë apo të jem njeri i sjellshëm? Çfarë është më e rëndësishme? Që të jem njeri që të më duan të gjithë apo të bëhem një njeri luftarak
dhe të kërkoj më shumë. Këto janë gjëra që duhet të mendoni mjaftë mirë dhe të rini të mendoni se çfarë nuk funksionoi në të shkuarën. Dhe ajo që bëra në të shkuarën, çfarë ishte që më krijoi probleme? A ja vlen të merrem me to? Apo duhet shikoj për para dhe t'i lë prapa gjithë këto anë të tjera. Ky ishte hapi parë. Hapi dytë është që të shkoni në të shkuarën, në të tashmen, në të ardhmen, dhe të shikoni atë njeri që ju ëndërroni të bëni, dhe të shikoni të gjitha vendimet, qëllimet dhe synimet që ai ka, se si do t'i marë dhe se si ju do të veproni me të. Pra, të shikoni çfarë duhet të ndryshoni. Nëse ju nuk jeni ai që dëshironi, duhet të vendosni se çfarë duhet të lini pas. Duhet të lini pas diçka që u ka bërë keq, apo duhet të merrni diçka tjetër që nuk e keni patur më parë dhe duhet ta vendosni tek vetja juaj për të arritur tek ajo që ju doni. Mund të jetë një zakon i keq, një zakon që ju e keni të zorshme për ta hequr, por domosdoshmërisht derisa kërkoni të bëheni, kjo ka të bëjë me jetën tuaj, se ne shpesh bijem në grack, sidomos te hapi dytë, duke hedhur poshtë një pjesë të vetes tonë. Por ajo që duhet të theksoj është që ne ta duam veten tonë. Më duket shumë e vështirë që ne të hedhim një pjesë të vetes tonë prapa, sepse kjo do të na shpirë në një problem të dytë, që nuk do të pranojmë dot që ta hedhim, sepse ne e kemi brenda kokës tonë. Kjo nuk do të thotë se nuk e pranuat dhe nuk e mësuat. Është e logjikshme që të kthehemi prapa dhe të shikojmë atë që bëm gabim dhe të mundohemi ta riparojmë. Dhe nuk ka asgjë të keqe që të shikojmë dhe të riparojmë atë që lam pas. Por vlerat që ju keni nuk duhet të shikoni me sy dhe të minimizoni vlerat që keni. Ju jeni ai që jeni dhe kjo është kthim prapa. Mund që ju të mos jeni përsosur, por të gjitha këto mangësi apo të gjitha ato mirësi që keni ju sollën deri këtu në këtë pikë, në këtë trampolin për të hedhur, për të bërë ai njëri i ri që doni të bëheni, por në tërsi ju duhet ta doni vetën tuaj të gjithin. Në holistikën tuaj, ti doni të gjitha, të mira, të këqia, të ligat që keni bërë, sepse ju jeni ai që jeni, dhe nuk mund të shkoni përpara gjysma, copa, por do të shkoni ashtu i plot dhe me qëllimin për të ndryshuar. Ju keni të drejtë të mos i doni të tjerët dhe ta heqim këtë nga mesi. Keni shumë të drejtë të mos i doni. Ajo që dua është që ju të doni veten tuaj të plot, me të mirat, me të këqijat, me të gjitha ato që keni, dhe kështu si qeni, të kaloni dhe të shkoni në hapin tjetër. Hapi katërt është diçka praktike, është diçka që ju duhet ta mbani për herë në mendje, dhe sa herë të keni vështirësi për të marrë një vendim apo për të bërë diçka tjetër, duhet të rini, të qetësojni dhe t'i bëni vetes tuaj pyetjen, atë që po ndjej tani, atë që po bëj, atë që po shkoj të bëj, më çon drejt qëllimit tim? 4. Mendo strategjikisht. A më çon kjo që po bëj drejt qëllimit tim? Nëse nuk po më çon, ose nuk po ju çon drejt qëllimit që ju keni, atëherë merrni frymë thellë dhe vazhdoni rrugën që jeni nisur. Mos e lejoni veten të tërheq pas e shkuara juaj, por vazhdoni rrugën që keni nisur. Në këtë pyetje që do ja bëni shpesh vetes tuaj, është kjo që do ju ndihmoj për të ikur nga e shkuara, dhe do duhet vetëm një sekond kohë nëse mendoni më çon kjo atje ku dua. Hapi tjetër
është që ju ta bëni qëllim vizionin e njeriut që doni të bëni. E pesta, familiarizoni me qëllimin tuaj. Truri ynë është i ndërtuar në mënyrë të tillë që të jetë i familiarizuar me ato që ne duam dhe kjo na bën të mbijetojmë dhe kjo na bën që ne të jemi ata që jemi falë kësaj veçantie të trurit. Nëse doni të ndryshoni veten tuaj, duhet që ju të familiarizoheni me qëllimin që ju doni, të jeni i sjellshëm, i mirë, i edukuar, çfarë doni për këto? Dhe duhet të bëni brënda vetës tuaj, t'ja thoni vetës tuaj këto sa më shumë që t'jetë e mundur, dhe kur të vi momenti, t'i thoni kjo më vjen natyrshëm. Kjo vjen se unë jam i sjellshëm, se jam njëri i suksesshëm. Ajo që thash, se truri është i destinuar të kuptoj dhe të mësoj i gjërat që ne i themi pa e ditur nëse është në realitet apo jo, kjo i bën atë që ne, kur të dalim atje jashtë, ta kemi përgatitur veten tonë, sepse aty do të gjejmë çlirimin, aty do të gjejmë atë që ne duam. Këto janë 5 hapat që unë ju sugjeroj që duhet i bëni çdo ditë. Nëse nuk mund t'i bëni të 5-ta, mund të bëni 3 nga këto pika. Dhe shumë bukur ju mund t'i ndani dhe me shoqërinë tuaj, që dhe ata të hyjnë në lojë, të jenë dhe ata pjesë e kësaj mirësie që ju do mësoni, ose që qëllimit të bukur që ata duan nëse duan të ndryshojnë. Miq, këto doja të ndaja sot në këtë video. Nëse o pëlqeu, mund të bëni like ose subscribe për të ndjekur videot e tjera në kanalin tim, dhe deri në videon tjetër, miru takofshim.